Marveshja që përfundoi në mos marveshje. Balli kombëtar ka kujtuar pas 61 vjetësh konferencën e mukjes, por pa komunistët si atëherë dhe pjesën nacional shlirimtare. U zgjodh ky terren malor për të mos u pikasur nga armiku. Marveshja mes dy palëve e gushtit 43 kishte si qëllim luftën e okupatorit, por dhe për të hedhur piketat e shtetit të parë pluralist dhe demokratik në të gjitha trojet e tij, përfshi dhe Kosovën. Kuventi funksionoi për pak ditë derisa ndërhyri politika, ishte ajo jugoslave. Kështu, për ndjekje e ballistëve nga komunistët nisi në nëntor të 43-shit. 14 nëntor balli kombëtar hedh traktin e shkëputjes nga komunistët. Durumte, të si ju kini vlavrashe. Një juk, një zi ashtë për shumë, erë të duke u zmaluar. Në një shder një shkallë, sa që i birit jati me i thonë u papshim u vrafshim. Në i thyshin terroriste këtë një juk komunista. E Meledini je pe opiumin e Enver Hoxhës, edhe Enver Hoxha është përndante antarëve. Por në sot kemi ditë gëzimit, ditë feste, bashkimit, vlavrashja Trahtia e ka datën 8. Komunisti jepte, partizani jepte dorën, ballisi dhe dorën, për ne e festojmë dhe ne e përkujtojmë. Platforma e përbashkët ishte ëndra e mitat Frashërit, lindi nga ideja konkrete që është kombi. S'kish për qëllim luftën ideologjike, por patriotike. Komunistët ishin ata që sabotuan mukjen, të ndikuar nga ndërhyrja jugoslave. Ka këtu e 50 vjetë, që në historinë që kanë bërë komunistët kanë hedhur balë. Tashmë ka edhe 13 vjet që nuk dihet gjë dhe akoma gazeta e Ripopit apo dhe struktura siç është ajo e veteranëve nacional shqiptarës përgojon akoma historinë e ballit kombëtar. Kjo ishte një nga këto ngjarje shumë të rëndësishme ku drejtues të partisë ballit kombëtar kërkuan të bashkëpunonin dhe kjo u tradhtua nga komunistët. Nacionalizmi nuk është parti apo grupim, por bashkëtesa e gjithë popullit shqiptar.